Bob, tha ktheja librat Fatmirit se ja kom thonë besë. Gjolla ti, me ja kthy. A ka pas tjerë nga medreseja që kanë përgjigjë kushtrimit në Kosovë? Kam pas disa, kam edhe shehid, shok, cilët kanë ra. Dëshmor. Dëshmor, prej tyne është Arben Hyseni, i cili ka ra në çetën e komandant Kapuqit. Keni shku bashkë me Arbenin. Edhe ai ka ra me 14 dhjetor të vitit 1998, i veti 47 i burrë. Unë nuk e harroj kurrë çastin kur jam nda prej tij, për shkak se unë vazhdova të jem aktiv në zonën operative të Drenicës. Ai ka shku për armatim. Edhe me to jam jemi përshëndet edhe nuk e kam ditë që do të jetë përshëndetja jeme e funit për këtë botë. E kam fjalën me Arbenin. Në medresë. Gradoftë për shëndetje. Ato tani masani kur e kuptum se ai ka ra, ne vetëm u frymëzum, unë isha me shokun tem Nysret Musën, i cili edhe tash ky është dëshmor, i cili prej asaj kohe deri në maj të 99-ës Nusreti ra shehid në me 2 maj të vitit 1999. Edhe me Nusretin e kam një çast kujtimi që ka me hi nër drasa që thot populli, edhe kurrë nuk ka me harru. Kishte nevojë për librat e mia. Edhe unë gjithmonë kam qenë i kujdesshëm për fletoret, librat. Në atë kohë nuk i kemi pas të mundësi, është dashtë shumica e, e, e programeve shkollore mu shkru, mu diktu, mu huazu. Edhe xhamia Haxhi Veselit, që pritet tash me fillu godina e re, inshallah, dhul xhelal. Kurrë nuk e harroj, Thash Nusret, pash Zotin, thash m'i kthen librat. Ma boni, tha gjallë a dek, librat kom me t'i kthy. Edhe në atë kohë unë e kisha dorën e djathtë. Edhe u përshëndetëm, ai vazhdoi tutje në zonën e Shalës, unë vazhdova në zonën operative të Drenicës, respektivisht në Prekaz, nën komandën e tashmë heroit tonë të gjallë, heroit tonë të UÇK-së desha të them, Iljaz Kodrës në njësitin e Hoxhës Ekrem Avdiu. Allahu Hoxhën e rujtë e i dhashtë kuvet ja Rabbi. Edhe përfundoi lufta, unë u plagova vitin 1999 me 1 mars, nuk dija kurgjë për Nusretin. Kur u ktheva prej mjekimit edhe shërimit që isha në Turki, pas shumë peripetive për me mrri atje, një kohë të gjatë pa vetëdije, mora vesh që Nusreti është vra. Edhe në fund të korrikut 99, unë erdha prej Istanbulit. Edhe masi e mora veten Pushova ca dit, u çmalla me babë dhe nanë se s'i kisha pa afër një vjet edhe ata nuk dinin për mua, as unë nuk dija për ta. Thash babë duhet me shku me pa për Nusret. Shku me familjarët të mi, me xhallarët, babën. Në atë kohë ishte gjallë baba i tij edhe nana, tash të dytë janë për rahmet. Allah i mëshiroftë. Kurrë nuk e harroj, Bac Osmani, baba i tij. Ma bani, tha, Fatmir, tha, shyqyr që paske pshtu, tha ti. Varru, tha, koke. Po, pa dy kome, pa dy dur, të kisha pas, tha, Nusretin, tha, ma kisha dasht. Tha, a p'i sheh, tha, këto libra, Kish pas librat, o pasha Allah as prej kesës s'kish pas mujt m'i hek, se krisi lufta. Tha në andër, tha po më vjen, tha që dy muj dit, tha Nusreti. Bob, tha ktheja librat, Fatmirit, se ja kom thonë besë. Gjalla ti, me ja kthy. shpërbleftë tash. Ky kujtim nuk më hjeket pi menve kurrë. Deri në ditën e kiametit. Allah.